Mirë shikues dëror, do të kalojmë në hapësirën e intervistës. Do të jetë një intervistë e veçantë. Në fakt kam në lidhje të drejtë zotin Sali Shehu, kreun e FRD-s brenda selisë kësaj force politike pas tensioneve që pam ditën e sotme edhe në pranitë presidentit Meta. Zoti Shehu, të përshëndes, faleminderit që e gjete kohën edhe në kushte jo të zakonshme. Ju përshëndes dhe unë gjithashtu. Në pranin tuaj, gjithmonë koha është më interesante. Ta nisim nga fillimi, çfarë ka ndodhur për gjatë javëve të fundit, po themi kështu, keni patur një kërkesë nga bashkia e Tiranës për të liruar godinën, cili është argumenti juaj për të mos e bërë diçka të tillë? Po, është e vërtetë që kemi patur një letër, nuk mund ta quash kërkesë zyrtare, besoj jeni njohur të gjithë përmes kamerave me atë dokument të ardhur, jo zyrtar, është një letër e pa identifikuar, është pa vulë, pa firmë, pa emërtim organi që e nxjerr, edhe pa protokoll sigurisht. Është lënë në korridoreve të FRD-s, e gjetur nga personeli, edhe e lënë atje me një anë. Sigurisht që ne s'mund ta merrim në konsiderat një dokument kësaj natyre, se po të ishte dokument zyrtar, do të shkim bërë me njëherë agimet e duhura publike, politike dhe ligjore, sigurisht. Mendoni se diçka e tillë është e frymzuar politikisht, paktën kjo ka qenë edhe deklarata juaj më herët? Po, sigurisht që deklarata ime më herët ishte në këtë fokus, po nuk arsye tjetër, përsa kohë që ky dokument erdhi vetëm pak ditë pasi ne kemi nënshkruar marrëveshje me koalicionin e Aleancës për ndryshim. Nuk ka asnjë arsye tjetër. Aq më tepër, fakti që më njerë mas marrëveshjes edhe mbledhjes së strukturave të FRD-s për zgjedhjen e kryetarit të ri, vjen dokumenti për të nxjerrë Frymën e Re Demokratike nga zyra, sigurisht që kjo ka një sfond politik, pa diskutim. Zoti Shehu, si u gjend presidenti i Republikës në mbrojtje, po them, në të selisë së FRD-s ditën e sotme? Ka qenë i kontaktuar për jush, ka qenë aty rastësisht, si ndodhi pak a shumë? Unë ju falenderoj për pyetjen dhe më në fillim duhet të falenderoj për zemësisht presidentin e Republikës, për qëndrushmërin, për korektesën, edhe për staturën dhe qëndrimin si kryetar shteti, ndaj shkeljeve, ligjore dhe kushtetuese që ndrodhin në Republikën e Shqipërisë. Me njerë, unë kam qenë takimet e vazhdushme gjatë ditës, në orët e para të paraditës më njoftojnë poshtë që nuk lënë të futen njerëzit sipër, kontaktoj me policinë bashkiake, më thonë kemi urdhër, nuk lëmë njerit të futet brënda. Zbres vetë poshtë, nuk i lejuan. Ndërkohë që i kisha thirrë avokatin tim partisë për të konsultuar për këtë çështje. Janë gjithë sipër dhe kam njoftuar për një herë nga mbas momenti gjithë mediat dhe zyrtarët kryesorë të shtetit për këtë akt pa precedent. Kam përgatitur deklaratën për shtyp. Kryetari i FRD-s Tiranës që tentoi të hynte nuk e lanë, dha një prononcim të shkurtër, pastaj kam zbrit vetë poshtë, kam dhënë intervistën e gjatë dhe kam lexuar edhe deklaratën zyrtare të FRD-s për mediat. Por sa kam mbaruar deklaratën, mas 2-3 minutash më ka telefonuar presidenti, edhe nuk ka vënuar pas 5 minuta që erdhi dhe pastaj gjithë ngjarjen tjetër ju keni parë. Tentuan të ndalojnë dhe presidentin sigurisht, por nuk ja dolën, siç nuk ja dolën të ndalojnë as kryetarin e opozitës. Unë u bë të qartë që kjo zyrë do të jetë e FRD-s për shkak se jemi të drejtën tonë ligjore. Kjo është e parë. Si lindi ndërkaq përplasja, ka akuza nga majoranca se sjellja juaj dhe presidentit nuk ka qenë dinjitoze. Keni një përgjigje për këtë? Po shiko, e para një sjellje dinjitoze nuk është kjo e bashkisë dhe majorancës me atë shkresë paçavure që kanë sjellë këtu. E pra. E dyta, në sjellja e presidentit ka qenë mjaft korrekte edhe një ndërhyrje e presidentit ka bërë të mundur që të shmanget konflikti dhe acerimi situatës. Sigurisht. Gjdo deklarat e tyre nuk funksionon, ju lutem.
është e pa bazë, është e pa... Leqi pastaj kanë kamerat gjatë gjithë kohës, edhe të tjenë këto gjatë gjithë kohës, për të verifikuar çdo sjellje dhe çdo angazhim të gjithë kuj faktori që është sot në kratë nesh, në kratë FRD-s, për këto sjellje rrugëqërore të strukturave të shtetit. Nërkaq, kush mendoni se e provokoi të paktën atë përplasje fizike, kamerat kanë mundur të fokusojnë diçka, mund të na thoni tentativa, më tepër tentativa, për momentin? Tentativa e zyrtarëve të policisë bashkiake për të penguar presidentin dhe për të mos lënë njerëzit e sigurisë të futen brenda, sigurisht që ishte fajtyre, pa diskutim. Ndërkaj, qëfar biseduat me presidentin dhe me zotin Basha? Qëfar ka qenë tema e diskutimit tuaj në raport dhe me situatën, pasi efektive dhe policisë bashkiake kanë përshtypjen ndodhen jashtë dhe gjithashtu një pjesë e godinës i takon edhe bashkisë dhe në kushtet aktuale, apo jo? Po, ne jemi futur në këto godinë vitin 2016, me njërë mas zgjedhjeve lokale. Si parti politike që këshim siguruar 1%, më shumë se 1% votave në shkallë kombëtare. Dhe ligji thotë mënyrë taksative, partitë parlamentare, dhe ato parti që sigurojnë 1%, më shumë se 1% votave në shkallë kombëtare, kanë të drejtën, të trajtohen me godinë. Nëse nuk shteti nuk ua gjenë godinën, atëre u afron vlerën e qirasë sa të kushtoje. Ne jemi në godinën tonë, për shkak një marveshje që kemi bërë para, dhe i jemi parti që e kemi gjithë historiku në zgjedhje me mbi 1%, kupton? Situatën zgjedhore, si guxon ti të vish në zgjedhje një parti politike nga selia muaj në zgjedhjeve? Është pa imagjinueshme. Kjo s'ka ndodhur në asnjë vend demokratik, asë në Shqipëri këto 30 vitet e funit. Ju jeni vendosur për të mos dalë nga zyra, pra po thoni që kushtet për të patur një zyra me në plotësuara? Ne jemi të drejtën tonë. Unë kam vënë në djeni për telishikusit tuaj. Kam vënë djeni presidentin e Republikës, kryeministin e Shqipërisë, kryetarin e bashkisë Tiranës, kryetarin e KQZ-s, zotin Sali Shehu, ambasadën amerikane, ambasadën e SBE-s, ambasadën e bashkimit e Europian, gjithë partit politikin Shqipëri, të gjithë drejtusit dhe botusit e medias. Ndërkohë jam në kontakt me kreun e KQZ-s për veprimet më të ishme. Së dyti, kam inisuar një kallëzim penal për dhunim të ambienteve të selisë FRD-s nga anë e bashkisë Tiranës. E para, e dyta, kam njoftuar prokurorin në rrethit Tiranës për të nisur veprimet hetimore lidhur me te kalimin e detyres nga punojësit e policisë bashkiake në hyrjen e godinës e FRD-s. Së treti, kam nisur procedurat nga anë shtetërore në raport me ju? Në raport me mund ndjekje shtetërore, nuk e kuptoj pyetjen. Unë nuk maj që kam bërë kallëzim. Beson se mund të ketë akuza që mund ngrihen nga emrin tuaj dhe të FRD-s? Jam i hapur dhe i drejt për drejt me çdo lloj kesë të kujdoj institucionit si që kam natyrën unë, pa diskutim. Në kaj, zoti Shehu, dhe i pyetjes sa i përket rrugës drejt zgjedhjeve, çfarë pozicioni do të vijoj të mbaj Fryma Re Demokratike? Fryma Re Demokratike, si qeni djeni, është pjesë e koalicionit e Alianse për Ndryshim, ka filluar fushatën, po aktivizon strukturat, gjithë mekanizmat e saj elektoral për qënë parti parlamentare dhe pjesë e qeverisë. Dakor, zoti Shehu, dhe një pyetje fundit, do ma lejoni, e di që nuk është momenti, por duke qenë se ka patur interes goxhat lartë në media, lidhur me dorëheqjen e pararsit tuaj në detyrë në krye të FRD-s, keni një koment për largimin e ti? Jo, nuk kam koment, që është e vërteta. Dakor, në zgjedhjen tuaj. Mirë, zoti Shehu, falenderoj edhe një herë për bisedën. Ju falenderoj, gjithashtu.